po garojnë kokë më kokë për ta fituar drenasin. Por dritona jazi që dirivonin shtekra i Ramiz Ladrovcit, tash si kundër kandidat, ase nuk për e beso një lajmë që edha rivali ti javën e kaluar. Ky në infomagazin të Klan Kosovës tha se Ladrovci vetëm për ta fituar garën, po manipulan se kinë se kam bështetje një ish presidentit Hashim Thaci. Kjo njësur nga postimi i disa ditve më parë, ku Ladrovë si se kishtë të zhvilluar bisejt telefonike me ish presidentin. Nuk ka mundësi që të ketë qasje apo biseda me Zotin Veseli dhe Zotin Thaci dhe asë një ata që gjendët përshkak citatës që janë ato, ata i kanë të kufizuara. Pra ju nuk besoni që i ka telefonuar? Në asë një mënyrë. Bile, a tha se si Ladrov si dyshohet se është dëshmitar në procesin gjytsor nda i ishkrerve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës që pëmbahën në hagë. A tha se për këtë edhe ka qenë në Hëllant në nëntor të 2019. Kjo mund të jetë dëshmitar potencial kundrejt tyre dhe kjo është, kjo është, kjo është e, pa, e pa kuptim. Po janë organat ato që përcaktujnë a, a është taj, po vetë në, në opinionin publikun personalisht edhe kam dëgju me 19 nëntur 2019 që aj ka qenë në hagë pikrisht në cilësin e dëshmitarit, qëfar cilësie ka qenë aj leta së qarën. Por kjo mbetet e pa konfirmuan nga vetë la I kontaktuar nga televizioni, i njëti tha se përgjigje për këtë do të japë në edicionin special, pas i kanë konfirmuar pjesmarje në emisionin e të hënës.